Mos ka me kos, nëse flokët tuaj kanë humbur galerin nga ndotja tepërt apo nga produktet kozmetike që përdorni për stilimin e flokëve, mos ka me kos, është ideale për t'ju dhënë flokëve shkëlqim të munguar. Merrni një dytë në filxhan kos dhe filloni të mesazhoni flokët me ngadalë. Lërni maskën në flokë për rreth 20 minuta dhe më pas shpëlajeni normalisht me shampo. Maskë me vaj ar kokosi. Vaji i arrës e kokosit është perfekt për flokët e dëmtuara apo për flokët e thatë. Për përgatitjen e maskës duhet të ruani proporcionin 2:1, vaj kokosi dhe vaj ulliri. Sipas asaj që ka nevojë flokët tuaj, aplikojeni maskën dhe mbulojeni me një çesë dushi për sa kohë të dëshironi. Më pas lajeni normalisht flokët me shampo dhe shpëlajeni maskë tërshër. Maska tërshërës është shumë efikase nëse ju vuani nga zbukthi apo nga problemet me skalpin. Përzini një lukë gjelle me tërshërë, me një lukë gjelle vaj, baja meje, ose vaj ulliri. Aplikojeni maskën e flokët e thatë dhe me pas lajeni me shampo për 20 minuta.